Një ngjarje e rrallë. Prindrit martohen me njëri tjetrin motër e vëlla 6 vjeçar. Arsyeja do t'ju abis. Binjak, motër e vëlla, janë martuar në një ceremoni luksoze pasi prindërit e tyre besojnë se ata kanë qenë çift në jetën e shkuar. Djali 6 vjeçar me novkën gjuintar dhe motra e tij Kiwi kanë lindur në shtator të vitit 2012 dhe që në atë moment prindrit e tyre e dinin se duhet t'i martonin. Budistët besojnë se binjakët meshkuj dhe femra kanë karma nga marrëdhënia në jetën e mëparshme dhe janë rilindur së bashku sepse udhëtimi i tyre nuk ishte mbaruar akoma. Sipas besimit të tyre, dy fëmijët duhet të martohen sa më shpejt të jetë e mundur, pasi në të kundërtën mund t'i ndjek fati i keq në të ardhmen. Babai i binjakëve dhe nëna e tyre organizuan një ceremoni bujare që kushtoi një mal me para për t'i martuar fëmijët e tyre. Arsyeja që ne i martojmë binjakët lidhet me faktin që ne besojmë se të dy fëmijët kanë qenë partner në jetën e kaluar. Ky është një besim që e kemi trashëguar nga paraardhësit. Ne duhet të organizojmë një martesë për të dy binjakët si një zgjidhje për çështjen që ata kanë lënë pezull para se të rilindeshin. Nëse martohen në kohë, ata do të jetojnë një jetë të shëndetshme dhe të suksesshme gjithashtu pas sëmundjes.